njerëz janë, sillen një kopje ta shohim, kopje fizike. Çfarë merau keni? Çfarë frikë keni? Kështu që jo më jo. Ky është zotri. Ky është modeli që keni ju. Edhe në kooperativ nuk punoj kështu. Edhe në kooperativ kur paraardhësit tuaj punonin nuk punoj kështu pa letra, pa dokumenta. Kështu i depozitoni një kopje për të vazhduar më tej. Në të kundër pasaj unë them që ky komision nuk mund të lejojë një lloj palishmërie në vijim. Po, faleminderit, zoti Lika e ka kërkuar fjalën. Një kthej një. Po depozitoni se ç'i çe. Zoti kopje. Zoti kryetar. Kopje, leje ti më atë. Zoti Gogu. Po zoti Lika fjalën. Zoti nën kryetari i këtij komisionit. Njëri ndërruar. Je shumë i nderuar, por mendoj që sot ti edhe gjithë grupi i maqërancët depozitoni në të raport si që kemi ne, ta shofim, pse jo ndosha dhe i votojmë. Ne urdojmë, ne kemi gatshëm, ju zi pse ezitoni për me bëjë gjatë tilë, a vetëm thjesht, direkt i thua kryetarit kalojnë votë. Qatë kalojnë votë kryetarit në këtë moment, kur një kohë ne nuk kemi një raport për para? Qatë duhet kalojnë votë? Pra, ne jemi të gatshëm në çdo lloj kohe si ju të depozitoni raportin, ta shohim, pse jo ta hidhim votë. Çfarë dëgjuat? Po dokumenti po të lutem raporti vendos aty. Çka ku kena na? Çfarë raporti jon? A jeni interesuar? Çfarë raporti ku është? Çfarë raporti ku është? Merrni shifni e lexoj kryetari. Sikur çfarë modeli keni? Dhe ne të njëjtën gjë po kërkojmë, as i gjë më tepër. Ne na trem vota. Po për çfarë? Për çfarë na trem vota ne i ndëruar? Për çfarë na trem vota i ndëruar? Për çfarë na trem vota ne i ndëruar? Absolutisht. Vota s'ka pse na trem këtë komision. Për me dalë vërteta në shesh, nuk ka pse na trem vota. Po, zoti Çefalie ka kërku, po. Zoti kryetar. Për te batutave ta kthejmë në normalitet komisionin, sepse nuk është e hishme, të ndëruar kolegë, nuk është e hishme që komisionit përfundoj në këtë mënyrë. O, zoti Lefter, ju kur folët ju dëgjova, po ju dëgjova tani, po dëgjove mua. Kur flasen ata, ju vetëm flisni. Po më dëgjon, zotri. Mua bet. O, zotri kolegë, kemi 4 muaj që punojmë së bashku me të njëjtën pasion për të nxjerr problematikën. Jo, mas punojmë bashkë, as po lutem shumë mos ndryni kur flasun tani se ke zakon. Po pse ndryni ju flasin ata? Po flasu. Po jo, ma mos tu kemi punu bashkë, më vete kemi punu, keni punu bashkë edhe me pasion. O zotri, dëgjoj. Se pasaj bje tek ajo që ju tha kolegu toni, që e ke je i dashuruar me mikrofonin dhe nuk le njëri që të flasë, dhe të bërë merë konkluzione pas zdo lloj fjale e merë përsërisht. Po ju them, që ky komision përfundoi në mënyrë korrekte. O, zoti Saljani. Po më qenë se the, pra, unë mikrofonin e përdor për të folur, ju përdorin e për gjë tjetër. Përfundojmë tani fjalën. Po ta konkludosh, po të drejto mua, pra. Me qenë se jemi në afatet kohore limit. Dëgjuam raportin e paraqitur nga pjesa juaj. Dëgjuat raportin e paraqitur nga pjesa e majorancës, lexuar nga kryetari. Çto keqe ka tani që ky të dy raportet të hidhen në votim? Ndoshta ne bim dakord që të votojmë raportin tuaj. Ndoshta ju bini dakord, po ta mbaroj. Bini dakord që të miratoni raportin ton. Po të them unë juve tani që më thoni ku e keni raportin që lexoj zoti Saljani, ju do thoni ja, e keni te sekretaria. Ja, po më çesë thonë. Pyetje, ja, ke, po të bëni pyetje. Ja ku e ke? Ai pyetë. Merr raportin. Po. Ja ku e solli. Po këtë nuk ka lexuar Saljani. 100%. Nuk ka lexuar. Është një mos u bëni çesë rak më bukur. Ka gënjur. Po zoti kryetar, po te tani mos u bëj çesë rak tani ka lexuar. Ka lexuar këtë tani. Zoti kryetar. Kalo në votim të dy raportet me qëllim që ky komision ta mbylli ashtu siç duhet punën e tij. Tani më trembët. Po tani po sot trembë mund. Mbaroja, pa përfundova. Atëherë përfundimi është ky. Mbyllë pra. Edhe një herë, po tani e mbyll kur dua unë se s'po jep ti drejtën e fjalës. Po bëjeni këtë mbyllje jepi drejtim, po. Kur e mbaron fjalën e kam unë, nuk është ta di privilegj se mbaron fjalën. Unë kam fjalën time dhe ndërkohë që e mbaroj them e mbarova. Haj mbarova. Thuje më rova, pra. Tani, o zotrinj, se ta kuptoj, jo, lutem, se këta
se janë në kushtet ku ky është një prej skandaleve më të mëdha që ndodh në një institucion. Po ja u them edhe një herë tjetër, ta kuptoj publiku se prandaj doni ta bëni zhurmë më ju dhe nuk lëvizni dot. Kam depozituar në sekretariatin teknik të këtij komisioni hetimor të gjithë propozimin për raportin përfundimtar siç e parashikon ligji. Ju lutem të nderuar kolegë të Partisë Socialiste, depozitojeni në sekretariatin teknik, të vijemi në dieni të këtij raporti, po dërgojeni dhe me email, ma jepni që ta kemi, ta administrojmë. Po jo, ma jep, po vëllai, është ka paraqitje. Ja u ka, ma jepni raportin, po. Ma jepni raportin, po. Ja, faleminderit. Ky është raporti. Është me 42 faqe. Ja kaq. Do ta shihni që